Gjatë primejit, me një ton të rënd dhe të vendosur, Dolce vendos të thyej heshtjen dhe të thot hapur atë që, sipas saj, e ka mbajtur brenda për një kohë të gjatë. Ajo shprehet se nuk mund të vazhdoj të shtiret sikur gjithçka është normale, sepse ajo që po ndodh në shtëpi nuk është as e pastër dhe as e sinqert. Dolce u drejtohet drejt për drejt Benitës dhe Elionës, duke deklaruar se ato kanë të dashur jashtë shtëpisë, ndërsa brenda po sillen sikur janë të hapura për njohje dhe afrime me djem. Sipas saj, kjo nuk është thjesht lojë strategjie, por manipulim emocional, ku ndjenjat e të tjerëve përdoren për përfitim personal dhe për të qëndruar në qendër të vëmendjes. Ajo thekson se mënyra se si ato afrohen, largohen, qeshin, zihen dhe më pas bëjnë sikur nuk ka ndodhur asgjë, nuk është e rastësishme. Për Dolcen, këto nuk janë debate spontane, por përplasje që kanë rënë jashtë shtëpisë, gjëra të pashpjeguara, xhelozi dhe situata që nuk kanë lindur brenda mureve të Grande Fratello, por janë sjellë nga jashtë. Me zë që i dridhet nga emocioni, Dolce tregon se vetëm pasi doli jashtë shtëpisë arriti t'i lidh të gjitha copëzat e këtij mozaiku. Ajo thot se aty kuptoi pse disa reagime ishin kaq të forta, pse disa grindje shpërthenin papritur dhe pse disa afrime dukeshin të rreme. Sipas saj, gjithçka mori kuptim në momentin kur u bë e qartë se zemrat e Benitës dhe Elionës nuk ishin kurrë vërtet brenda shtëpisë. Dolce shton se kjo e ka zhgënjur thellë, jo vetëm si banore, por edhe si njeri. Ajo shprehet se kur hyn në një format të tillë, duhet të hysh i lirë, i hapur dhe i sinqert, jo me lidhje jashtë dhe me role të ndërtuara brenda. Për të, loja është e pranueshme, por loja me ndjenjat e njerëzve nuk është e drejtë. Në fund të fjalës së saj, atmosfera në studio rëndohet. Heshtja flet më shumë se çdo debat. Dolce mbyll deklaratën duke thënë se publiku meriton të dijë të vërtetën dhe se ajo nuk do të mbajë më barën e një sekreti që, sipas saj, ka ndikuar drejt për